Edhe kështu. Po ti ça bëre, nuk gjuajte ndonjëri, vetëm ja bëje oh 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 oh. Jepi panika, unë ju fluka ta i gjuva, i shova, pa ta hipën kerr, ikën, ikën si, dhe me thonë si ato kudrat, si kurvat, hidhen të kuqen, iku ai, ikën, me kerr ikën ata. Ikën s'kisha kerr, s'kisha allti, ato s'kisha ku që, se s'kisha asnjë ato. Po grusht, nuk gjuajte ndonjë grusht, vetëm ja bëje oh oh. Ti te dera ku ja kom hiqë, kom po qështu dhe ika, po se dola, s'mu ishe me dhonë ti grusht ato se ishin me ceva krestu më rre. Po pas një grusht mbrapsht, po. Po që ati te dera, po që ati ja kom shirot. Që ati po, se ma moj ke derën, ai, ma moj ke derën, nuk më lake me dorë, ja kom hiq dorën kështu me zër, edhe kom qelë derën dhe ja kom fut. Po më dola, po ata, ata dolën me njëherë, s'kisha qa me bo, s'kisha qysh më mbrojt mo, s'kisha qa bo, ata ikën me njëherë i bën kerr edhe vishin. Unë e ngova, tash edhe i shova, nale ta shifra familje o bir kurve, nale o bir kurve. Iku hini të kuqe, e ka përcej kerrin, edhe hini të kuqe krejt. Qa me bo, Gucci, taksirate kisha pos. O Gucci! Çka ndodhi tani? Kur të godisni vetëm ja bëje o i u u. Gucci që komenton të kosit ke stup ca të kres, a atë nga zgjedhë s'kishi qa pishkin në zbot tre vetë me një një, qa ki me bo? O Gucci, ata janë voglushat vocër, janë bobrecat vocër, që qefen. Unë se poshë se prita, kur më hinën ata ato mrena, më kopi panika. Sa të mëdhenj ishin? Po jo me ata ishin minoka, cilën e kapsha e shtysha, si leprën e shtysha. Të Pse ja bëre ashtu pastaj? Pse s'gjuajte mbrapsht? Se më kopi panika nuk e di as vetë që to kishte fol. Qysh ja qif çfarë s'mujta me bo kurgjë. Më kopi panika. Nuk e kam parë videon njerëz, nuk e kam parë videon, vetëm po, dëgjova e ndeza live-in. Ajo video shumë shumë të merr, Gucci, shumë të merr. Vetëm kam dëgjuar që ja bëje i uh. Gucci, o shumë të merr. U trembe? Shumë të merr është. U trembe? Po është të merr, të merr, s'po di shumë ka qysh i bjen vëlla të merr, shumë. Se di azet. Po ça ndodhi tani? A, po të mirë dukesh, nuk dukesh sikur ke ndonjë gjë, vetëm te koka ça pash. Nga. Qa që që më koni rrehen, që u që dishin dhe mjek qysh po muna me nejt në kom. Edhe ma prushin atë kulicën, që të voziti, do thonë shtash se ti, do thonë si je në gjendje mo me ecë. A, u mor, u mor edhe, u ndërhy policia? Allahi fuqia Zotit kofshin fol, Allahi fuqia Zotit, edhe unë mojti mirë. Po duket që pak nervoza po se të ma që pak dhimë të ka po ka përcel. Po ça ndodhi me u ndërhy policia? Po Aron, rri mirë Aron, mos. U mush ato policia dhe u mush edhe helikopteri. Po ata kapërcyn. Po ai një ditë do të vjen këtu mos u bë marak. Nuk i shkon larg. Erdhi dhe helikopteri? Po pasha zotin, privat po. Po ça të pyetën? Po u bën se ata që mos u pyetën ku që po ata që kanë pyet. Tani më merr policia në kerr dhe ato s'po du me dhon deklarata ashtu ku që. S'po du me fol. Pa mo, u bë si denoncim apo? Jo, denoncim gjithqysh, s'ki qare ti po e bo denoncim, ça po menon ti? E bëre denoncim? Po. Po si ndihesh? Po Gucci që kemi një tash unë s'kam ça bëj sikur të rrehesh ashtu duhet me bo denoncim se ti s'ki ça bën. Ata nuk bë denoncim. Ata nuk janë burra, se koftë që janë burra, të ditë të rrehet me mu ferm, jo kanë jo tek a tek. Po e di, po e. Atëre, s'kam me po denoncim as që po të rrehet me mu. Denoncimet janë diçka ndryshe. Jo, denoncime ka po, do më çka po denoncim çka po menon ju. Edhe unë hiç mos më ja bo, ja bën shteti. Po rasti, të pyes diçka? Po no.